Në Shqipëri çdo ditë 4 gra janë viktima të dhunës në familje. Shoqëzorit që kam ikë shëndosh nga e shtëpi, se kom kene rrezikuar me jetën, s'kemi patur ku të shkojmë, ku të rrimë. Do dëroshim zezën për mos të ishe stresa. Stresa nuk është thjesht një çatim mbi kokë. Është ngrohtësi familjare. Bëhet krah në luftën për kujdesarinë e fëmijëve. Ofron mbështetje ligjore, psikologjike, financiare dhe mundësi punësimi për të nesërmen e një gruaje të dhunuar dhe fëmijëve të saj. Kam ndjen dëshime se pak kam qenë e sigurt, kam qenë e mbrojtur. Kjo ka rëndësi për mua. Faleminderit Zotit se kemi patur qendrën, jemi këtu se nuk e di se ku do ishim sot. Rasti në fjalë ka përfituar nga formimi profesional, pasi ka bërë kursin e kuzhinës, është trajnuar për punësim derisa u arrit edhe punësimi i saj i qëndrueshëm. Çdo mbështetje që këto gra marrin këtu, kërkon financim të qëndrueshëm shtetëror për stresat. Financimet nuk janë gjithmonë të sigurta. Pavarësisht se shteti mbulon gati 35 deri në 40% të kostave të shërbimeve rintegruese, ne duhet gjithmonë të jemi në kërkim të mbështetjes financiare nga donatorët. Çdo mbështetje e dhënë nga ana e donatorëve, por dhe nga shteti, është një jetë e shpëtuar, është një shpresë e rilindur. Ne marrim përafërsisht 4700 telefonata në vit, duke ofruar mbështetje direkte për gratë dhe vajzat që janë viktima të dhunës. Një financim i qëndrueshëm për linjën kombëtare 116-117 do të tregonte se shteti e vën në plan të parë sigurinë e vajzave dhe grave. Kjo do të lejonte që shërbimet të jetë më i aksesueshëm dhe të kemi mbrojtje më të madhe për gjithë mbijetuarat e dhunës. Është e vështirë t'i thuash jo një gruaje që kërkon ndihmë, edhe kur stresat vet janë në kushtet kur po kërkojnë ndihmë për të mbijetuar. Nga kjo mbijetesë varet jeta e re e këtyre grave, e këtyre fëmijëve. Jam e pavarur, punoj, çoj fëmijën në shkollë, në kopsh, ikun punë, kam filluar jetën time jashtë.